Nesër në gazetën Kosovasot mund të lexoni. Kush do të ndërmjetësoj mes Prishtinës e Beogradit për të qarmatosin e strukturave paralele? Çfarë porosi solli nga Brukseli në Kosovë komisionari Stefan Fylle? Kur do të nënshkruaj Kosova marveshën e stabilizimi asociimit? A e ka prekur Kosovën kriza e thell ekonomike? Pse Afganistani dhe Iraku janë bërë destinacion për mira punëtorve kosovar? A do të rishqyrtohet gjendja mendore dëshmitarit X në rastin Kleçka? Nesër edhe shtojca për teknologji me materiale interesante, magazina e radiotelevizionit 21, plus shtojca më e re vera 2013, lexojeni të vërtetën në gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshme Kosova Sot.